Largimet të shumta të titullarëve të vllaznisë dhe për momentin asnjë afrim cilësor po tregojnë dita ditës se Kuqe Blu do të përsërisin edhe një herë dështimet e 4 viteve të fundit. E vetmja shpresë për të mos u shpenzuar shumë është vetëm Akademia Vllaznia U19, të cilët 9 lojtarë janë duke u testuar nga tekniku Zmiani që prej ditës së mërkurë. Pjesë e kontingjentit të skuadrës janë Beci, Rustemi, Hoti, Kapaklia, Hasani, Shkambi, Mehmetaj, Çokaj dhe Myftia. Por vetë stafi drejtues është prehur se Vllaznia nuk mund të mbështetet 100% të këtërit, pasi e kanë të nevojshëm dorëturjen me të rritrit, të cilët kanë eksperiencë më shumë. Ndërsa nga ana tjetër, një realitet mjaft i hidhur për Kuqe Blut, ku po largohen titullarët nga skuadra. I pari ka qenë Dema, i cili tashmë është pjesë e ekipit të Skënderbeut, ndërsa më pas Hajdari dhe Baci kanë qenë dy emra të tjerë të cilët nuk kanë rënë dakord me drejtuesit e klubit nga ana financiare. Ndërkohë vazhdon eksodi i largimeve, ku kanë konfirmuar edhe divorcin e tyre me vllaznin, pikërisht Gocaj dhe Sykaj, duke sjellë në këtë mënyrë një prishje boshti të ekipit sa i takon formacionit bazë. Ditët kalojnë dhe ndërkohë që skuadrat e tjera të superiores kanë bërë minimumi 2 blerje cilësore, ndërkohë që Vllaznia vazhdon të qëndrojë vend numëro, ku për momentin nuk ka asnjë afrim të zyrtarizuar. Lind pyetja, ku do ta shohim Vllaznin, e cila këtë vit, sipas premtimeve të drejtuesve të klubit, do të prek Kupat e Europës. Siç e thotë edhe një fjalë urt popullore, fjalët i Merrera, dhe në këtë rast ata po mbesin vetëm fjalë, asgjë më shumë.